falsë, të pisë gjetheve, muzeu I diktaturës, regjimeve, kam ardhur të djeg kushtetutën, ose më sa koço kushtetutën, kushtetutën e cila nuk vjen më asnjë lek. Sepse kjo kushtetutë nuk na garanton më të drejtën e lirisë fjalës, pasi qeveria na përgjon. Qeveria përgjon me çdo mjet, Facebookun, Twitterin, Instagramin, çdo gjë që do. Sepse tashmë ata kanë pajisjen teknologjinë e dukur. Dhe unë nuk kam që dua më këtë kushtetutë, këtë koço kushtetutë. Ndaj edhe kam ardhur këtu, sa kushtetute, të oligarkisë, mësak të republikës oligarkike, të vëzjarë. Kjo është kushtetuta e kësaj gjethës këtu. Kushtetuta e këti lakuriqit, që ka këthyrë lakuriqit gjithë kushtetut. Parlament të qënë kërkesën e komisionin e sigurisë për kërkuar sqarime. Kush na përgjon, si na përgjon dhe sa kohë kanë që na përgjon.